këta kandidat nuk janë vetja e tyre. Këta kandidat janë maska... Në sytë mi, si votus në Tiranë, sepse edhe votaj, jo veç Albini edhe unë, po, votuj më të... Se Albini e shuajti partinë e ti... Me ndryshimin që ti nuk kërkon që të votojnë, ti vetëm votojnë. Unë vetëm votoj. Unë e kuptoj që ju nuk dilni në debat me Berishën dhe me Metën, it's fine se nuk janë zgjedhjet përgjithshme. Në zgjedhjet përgjithshme kisha me shtru komplet presionin me dalë mu përballë me ta. Unë nuk e kuptoj pse Erion Velia nuk përballet me Belind Kelliqe, nuk e kuptoj pse ai Elbasanit nuk përballen. Zoti Rama, ju kulturalisht e kuptoni nevojën pse duhet mu përballë. Sepse për fat keq në këto zgjedhje këta kandidat nuk janë vetja e tyre. Këta kandidat janë maska të cilat përdoren nga dyshja në kryet opozitës për të bërë rolin që po marim bashkit, se do merim me qytetarët, por në fakt bashkit i duan për t'i këtyre në kështjelat asaj që ata i quin luft me regjimin, dhe për t'i përdorë për të futur sherrin në për komunitete dhe për të tentuar të vazhdojnë të nxisin atë revolucionin që nuk vjen kur. Nuk qëndrën shumë mirë në kom kjo argument, zoti Rama, sepse sa vertikalisht dëmi me shku poshtë që me cancel gjdo zyrtar të opozitës, gjdo votus të opozitës, pra është never ending. Jo, votusit janë të lirë të bëjnë ato... E po, këta i përfacujnë, dhe më thonë, në sytë e mi, si votus në Tiranë, sepse edhe votaj, jo veç Albini edhe unë, po, votuj, se Albini e shuajti partinë e ti... Me ndryshimin që ti nuk kërkon që të votojnë, ti vetëm votojnë. Unë e vetëm votoj, dhe më thonë, duke e ditë pushtetin, nuk jam nihilist, pra, ka të arritëra, po me gjithë ato, unë me gjithë qef e votoj ndryshimin në Tiranë, përshka këse e konsideroj që është në të mirë në qytetarve. Pra, unë nuk kuptoj pse Erion Velia me Belind Kelliqe nuk dalin mi përbollë argumentet, sepse kjo pastaj peqon debatin të debatit Iran politik pa në interes për qytetarët e Shqipërisë. Ju është këtë vështrim, legjitim, por... Unë besoj që edhe ju besoni që do duhe me pas debat kandidatëve. Unë besoj që në këto kushte debati do t'ishte i kotë, sepse do të spostonte vëmendjen nga thelbi i këtyre zgjedhjeve. Thelbi i këtyre zgjedhjeve nuk është kush do ta menaxhojë më mirë ujin e pishëm. Thelbi i këtyre zgjedhjeve është nëse njerëzit do të zgjedhin një kandidat që do të merret me punët e bashkisë, apo do të zgjedhin një kandidat që do të çojë përpara revolucionin permanent për të përmbysur regjimin.